Lionel Messi mbili aventurën që i afro 2 dekada me Barcelonën për të transferuar të Paris Saint-Germain. Yli Argentina së firmo si kontrat 2 vjeqare në krye qytetin frances me opcion rinovimi edhe për një tjetër sezon, nga e cila do të përfitoj mbi 100 milion euro pagë. Në një intervjis për CNN, 34 vjeqari theksoj sa ambicjet e ti përkojnë më ato të klubit, Trofeu i Champions është objektivi primar me parizienot që synojnë për herë të parë në historinë, ndërsa Messi e ka fituar në kato raste. Jam i vedishëm për ato që farë kam arritur dhe për objektivin që ka klubi, Paris Saint-Germain lufton prej kohës që të fitoj Championsin dhe në vide dhe fundit ka qenë pran kupës. Në nivelin personal do të dëshiroja shumë të fitoja për sëri këtë trofe. Besoj se erda në skuadrën ideale për të realizuar, kemi të njëta të sunime. Në Paris ka lutar të jashtë zakonqëm dhe një për i skuadrave më të mira në botë. Shpresojmë të arrim objektivin që klubi dhe une dëshirojmë ka shumë për të dhe gëzim edhe tifos vetan dhe la mehore del mundo. Vetëm pak dit më parë, Leo Messi dhe lëmë të mirë në Barcelonës me slotve. Në intervjistën për Amanda Davis a i foli për ndarin nga klubi kurit dhe mes të tjerave fitoj 10 tituj kampion të Spanjës, si edhe 6 topat të artë. E difícil explicarlo con palabras lo que palabra me tocó vivir. Êshtë të vështirë të ashpjegosh me fjallat të që përjetova gjatë kësa jave. Ajo që ndodhi me Barcelonën ishte një eksperiencë tejet e vështirë, gjithashtu edhe lam të mira nga një skuadrë ku kam kaluar gjithë jetën. Me sësa i dhimbje, tre ditë më pas gjithë shka ndryshoj. Ta jam shumë entuziast për këtë filim të ri. Momentin për rritjes ishte mjaftë special, mikpritja pritja ngrot nga njerëzit, tifozët që dollën në rrugë të më përshëndesnin, po përsën pa durim të njësë këtë epok të re, jam gati të njësë jetën time të re në Paris. E ka rrën ke mi ka në Parisë. Pas largimit nga Camp Nou, Leo Messi pohoj se mishtetit e pësëgëja me të cilve i shoku i ekipit Neymar dhe dy Argentinasit, Angel Di Maria dhe Leandro Paredes, ishim vendimtar në vendimi që të transferojnë në qytetin e dritave. Fakti që do të luaj sërish me Neymar dhe në repartin ofensiv do të këtë përkra e dhe talentin francez Kylian Mbappé e entuziasmon 34 vjeqarin. <overhead> është e jashtë zakonshme që do të punojmë për ditë se bashku, me shokët e sulmit, por edhe me të gjithë ekipin. Klubi ka realizuar disa afrime të shkëllqyera, dëshiroj shumë të njësë tërvitjet dhe të jem gati, sepse do të luaj me disa prej lojtarëve më të mirë në botë. Me afrimin e emrave si Messi, Sergio Ramos, Donnarumma, Ruma, Shrafa Kimi dhe Vajnaldum, vlerë e skuadrës e Paris Saint-Germain është rrët një miljard euro ndërsa setet e klubit tashmë vlerësojnë në mbi 2,5 miliard euro.